Festa Kurban Bajramit është kremtuar dhe në qytetet e tjera të vendit. Në Elbasan, qindra besimtar musliman kanë falur namazin. Faljen e drejtoi Imam Gzim Karaj me mesazhe të forta sa i takon marrëdhënieve në familje. Në Vlorë, qytetarë të shumë të besimit islami janë drejtuar xhamisë së plumbit për të falur Bajramin. Mëftiu i rrethit të Vlorës, Ardit Hoxhllaku, ka mbajtur fjalën përpara besimtarëve duke i udhëzuar drejt rrugës së ndihmës, faljes e solidaritetit me njëri tjetrin. Falja e namazit në Gjirokastër është zhvilluar në mjediset të pallatit të sportit me pjesëmarrjen e besimtarëve të shumtë. Kryemyftiu Aurel Senja ju është drejtuar besimtarëve që të kontribuojnë për më shumë paqe e mirësi. Në Kukës, besimtarët falen namazin që në orë të parë të mëngjesit në sheshin përpara xhamisë së qytetit. Ceremonia u drejtua nga Myftiu Erion Vathaj. Në Shkodër, besimtarët musliman kryen rritet fetare, ndërkohë që në fjalën e tij Myftiu Imam Muhammed Sytari u ndal në rëndësinë që ka besimi në jetën e çdo njeri dhe komunitetit.